ka kohaj që kur kanë ardhur këta të rinjt, bëja debatun, vinte për shembull dhe thoshte mirë ti di si e kanë këta tani, do vinë do na kapin edhe për gjërat që kanë ndodhur që muajin e parë, ndërkohë isha zënë me të. Qa ti themi ne, si do i kthejmë përgjigje për muajin e parë, lërit vazhdojnë, ku diun, kupton? Ndërkohë sa po ishte për debat. Domethënë, edhe vinte direkt dhe u pritur u bë personi më i largët Kiara, se kur po flet këta, po e përfshin edhe ato. Këto nuk pe kuptoj edhe këtu pe shoh që nuk është e vërtetë çka ashtu thonë. Këta të rit, le dalin gjithë, le të largohen gjithë. Nuk është që Luizi realisht e mendon këto. Kë i don tre prej ty në jashtë. Tjetër gjë që vjen, do të thonë zieshim, debatojnë sa debatonin, këtu kuptoj që po luan të lojë të dyfisht. Se debatonin dhe pastaj vinte, ulej dhe papritur thoshte, "Mirë, ti e di se çfarë bëjnë, duan na heqin neve për mendin gjëra nga muaji i parë." Ha. Që kam çka kapën. Një ditë tjetër uzu Kristi me Efin që i thoshte e pa karakter, je varur nga Luizi apo diu. Mbaroi gjithë debati, ai e mbroi ti Efin, pastaj në fund debatit erdhi te Kristi dhe i tha, "Kur e di që është ashtu lëre." Tom i den që lëre se po i prish pun vetes. Po luan lojë të dyfish gjithkohës. Se don me majt mirë me dy anë. Po, po kjo s'është zihet me ty para këtyne, edhe i thot shikon zihet me dy anë, ne du dy anë. Pastaj vjen Vjen të te full për ata. Po puna është unë s'kam besim taj, se shikoj që apo bëjmë. Kush ka besim taj? Efi? Ka? Efi ka, po sa? Efi mas një ka me hangër këta. Sikur qetësori që ndori vetën shumë naiv për faktin që i besoj që ka me qënë finalja. Kështu që gjithë se cili që i besoj, në këtë pik të lojës, po hup pik. Edhe është fakt që kush do që po i afruat ati shumë pe hanë. Se nuk jena me një pik të luaj se dush me kohen në krah i dikujt. Po, këtë ja pa ta thënë Kristit që, po. Që kur më do dhe i debat. Po i bjen që te je person i lëkundun edhe po i beson ma shumë fjallëve të dikujt tjetër. Unë si besoj asë kujt këtu, si besoj. Ajte në tonë, vazhdimisht. Po. Kush i beson mas ne është problem tjetër. Edhe në fund thot këtë doja dilte. Po. Edhe ai thot kët doja. Do të ka për gjëra që nuk bëhen, nuk i ka bëu ai, thot e bëna unë. Po. Kështu që krejt është sa i beson. Efi, po e shoh që është ka i beson. Jo më të e pritë sonë të prajmin, a ka me bëqë ato që tha dje. Që që tha? E pa që tha dje, ku me ju po. Distancu Efi, ku me bëqë këto, ku me bëqë ato. Të shojmë, ose ani i thot Efit pregaditu se kom e tëra, se dy du në finale. Po. E sigurt jam që ja ka thonë po, to. Po, edhe këtë e besoj. Ta bëjmë një debat, një luft. Bëjmë një loj, po, deri në fund. Po, bëjmë një loj, edhe i bim bashk dejas. Se panorve të vjetër. Këne i thot diqka. Dyshoj e thonë që kështu është e vërteta. Me dy... Kula edhe me kjarë ndje. Mm. Tha, pse po tjetër sohësh në prime, pse po kështu, tha është kjara, tha është vete ke njës me mu, tha është nuk jom të u tjetër su, tha është veqit ditu e bani një, tha është që nuk ta lenë ma fjallën, tha është se ti e ke fillu e para, tha është, ja, numrova qysh prej fillime që ka në shpet, tha është më ke gjujt lafe, hira e dy, tha është, nalja, tha është e dera, ta bona kjara, qyshje, tha është qyshje, nuk më ki thonë. Tash me demek tash tu afrova prap, tash edhe ma bune, mirë. Edhe kaq, edhe vazhdoj. Me thonë, asë një laf nuk ma tha. Jo, ti po tjetërsu, është, po, mirë, okej, okay, unë e thash, jom tjetërsu, tash, po edhe ti e tjetërsu, tash, kur je rikthy, tash, një dy dit, tash, u mundove, tash, me ardhë me një verzion tjetër, tash, po nuk ja dole. Kjo së është loj, kjo kështu, kjo ashtu. Mirë, mas ne, në fund, krejt kësaj, u kuptu me një pikë caktume që nuk është letë as me u rikthy, e nuk është letë as me më riderin këtë ditë, edhe me kohën gjithmonë në atë vijën tënde dhe gjithmonë ti me ditë të se me i pas mendimet e tua të shnosha. Jo, unë jam zhvenu prej shumicës, prej kësaj, prej asaj. Debate, shto, të folë. Unë me ndoj tha që ti
si u bani lider, u ktheve në tjetër person. Tash unë menoj që s'është e vërtet, tash kjo jam kanë prej fillimit, tash veç që po ta lo ma, tash thu diçka, tash unë ta krej. Tash edhe më suprek nëse vazhdoj edhe të thëm, tash si me fol me ty, si me fol me Efin edhe Luizin njejt. 3-1, po më doket si ato Nescafet që jënë. Kremi, sheqeri dhe kafja.